Muajt e fundit kanë përballur policinë e shtetit me një sër rastesh në të cilat përfaqësues të biznesit janë shantazhuar në emër të funksionarëve publik apo shtetëror. Përballë këtyre situatave të kthyera në shqetësim serioz, policia e shtetit përmes një deklarate për shtyp ka reaguar duke theksuar se bazuar në inteligjencën policore e ka intensifikuar punën nëpërmjet strukturave të specializuara për të parandaluar këto raste të shantazhimit për dhënje pasurie. Nisur nga rastet evidentuara dhe të goditura kohët e fundit, në bashkëpunim me prokurorinë si dhe duke marrë shkas nga disa kallëzime të reja në strukturat e policisë së shtetit, nga pronar apo administrator biznesësh, të cilët kanë deklaruar se janë shantazhuar nga shtetas të paidentifikuar në emër të funksionarëve publik dhe shtetëror për të dhënë shumë parash për llogaritë të tyre, policia e shtetit apelon edhe një herë për të gjithë operatorët ekonomik të tregohen vigjilent ndaj rasteve të tilla të mashtrimit dhe të denoncojnë më një herë pranë strukturave të policisë së shtetit, vendore apo qendrore. Çdo rast të dyshuar ose nëse janë viktima të kësaj veprimtarie kriminale. Theksojmë se individet apo grupet për realizimin e qëllimit të tyre po përdorin aplikacione të ndryshme telefonike për të komunikuar me operator ekonomik duke kërkuar donacione në emër të funksionarëve publik apo shtetëror. Prandaj cilido që konstaton të tilla komunikime apo ka rënë prej tyre, të denoncoj më njëherë. Policia e shtetit është angazhuar maksimalisht dhe I ka të gjitha kapacitetet e nevojshme për të parandaluar dhe goditur në kohë veprimtarin kriminale në cilën do fusha ajo shfaqet, përfundon komunikata zyrtare e policisë së shtetit. Donse nuk jepen më shumë detaje, hetimet mësohet se janë shtrirë në disa qytete të vendit, pasi janë intensifikuar të tilla raste të cilat po abuzojnë në mënyrë të hapur. Pak ditë më parë një rast i tillë u godit edhe në Lezhë, ku ishte përdorur emri I kryebashkiakut Pierre Andreu.